إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vazhdojmë inshallah sot me gjuzin e 4, i cili është vazhdimësi e surës apo kapitullin e Ali Imran, edhe përmbledh apo përfshin edhe fillimin e surës An-Nisa. Ky gjuz është pak më specifik në kuptimin e radhitjes së temave, meqense fillon me ndërtimin e besimit, pra i jep një theks të veçantë qëndrueshmërisë në besim. Pastaj kalon për nga Uhudi edhe gjithçka që ka ndodhur në Uhud, mësimeve të cilat duhet më marr. Dal nga dal pastaj prej kësaj shtylle të fesë që është pra besimi në Allahun, mbështetjet tek ai, kapja për litarin e Allahut si bashkësi, kalon tek normat të cilat lidhen me familjen, pra normat praktike, apo nëse mund të them këto raporte që i ndërtojnë njerëzit me njëri tjetrin, kalon tek të drejtat e gruas, trashëgimia, edhe dal nga dal pastaj përmbyllet me ajetet e pendimit. Bashkë me mua në këtë trajtim, sikurse zakonisht, është Hoxha Blerim Rexha dhe Hoxha Mirsim Maliqi. Allah është përbleft për prezencën këtu. Hoxha Mirsim, qushe e dim pra, nëse e kemi erujmë kujtesën edhe vazhdimësinë pra, pak a shumë është përmbyll gjuzi paraprak pra me disa dobi apo me disa le themi mësime që nxjerrim nga popujt më hershëm, pra pikërisht nga Bejt e Israilit. Pastaj fillon me Jakubin alayhis salam, të cilin pra Allahu i madhëm e çon këtu Israil në emrin e tij, edhe disa ushqime që i kishte ndaluar vetes. Pastaj kalon prej madhështisë së Qabës edhe shenjtërisë saj duke quajtur me emrin Bekka, edhe pastaj Allahu i madhëm i fton njerëzit në mënyrë të hapur që me ndjek shpalljen. Mirë po këtu, në këtë pjesë, nënvizohet një detaj, cilin kisha pas qef me trajtu bashkarisht, e që ka të bëj me fshehjen e diturisë. Çka muj me thonë, çush me e kuptu për këto ajete cilat flasin për fshehjen e diturisë? Të famderit që po e nënvizon pikërisht pjesën e fshehjes argumenteve, sepse është shumë domethënëse në kuadër të komplet storisë atë narrativës që ka të bëjë me Ben Israelit. E sidomos nëse referohemi do të thotë pjesës së fundit, ka të bëjë me misionin e profetit, saktësisht Jakubi alayhis salam, pastaj vjen me çabja si simboli unitetit të një vlere, edhe pastaj vjen shpallja si konkretizim i mëshirës hyjnore për njerëzit. Nëse i referohemi këtyre tri vlerave ose këtyre tri temave, gjojmë që bëhet fjalë për tri përcaktime më të mëdha. Saktësisht të bojnë, nëse mund me thonën, atë identitetin më themelor të njerëzve. Do thotë misioni i profetit, pastaj është domthonë kibla, edhe pastaj domthonë është shpallja. Ndoshta vjen si mesazh pikërisht në këtë sure, që mos i tregohet rrëfeja të rishtazi për Ben Israelit, që çdo lloj fshehje e argumenteve është e qortueshme, mirë po më së qortueshme është kur ka të bëjë me temat e mëdha. Domthonë përcaktimet e mëdha nuk guxojnë më shefën. Pasi është një diçka që kisha pas ndoshta dëshirë me qenë më e prekshme për realitetin tonë, sepse shpesh ndoshta këto temat e Ben Israelve na mendojmë që janë larg për neve. Domthonë ose ku është mësimi. Allahu subhanahu ka sjell pikërisht për çka turci. Një prej urtësive që kisha pas dëshirë me analizu është me hek hamendjen që a mumi na me përfundu në këtë shembull apo jo. Kuptimi që a mundot me ndodhë të thtartë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, një që qartazi, sheshazi, domethënë përcaktuar me shefën argumentin, sepse Ben Israelit e kanë shef, e kanë ditën ardhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E kanë ditën një mori paralajmërimesh edhe profecitë që kanë bënë me të, dhe i kanë shef dhe kanë qenë shumë të relaksuar tek fshehja e së vërtetës, edhe fshehja e argumenteve. Kjo ndodh ndoshta tek rasti muslimanëve të sodit, që duhet me kuptu që shembulli i Ben Israelve mund të më konë kapitulli i fundit i devimit, jo kapitulli i parë. Domethënë, mbërrin mas mramti me mshef vërtetën nëse e përshkon një rrugë të gabuar. Për shembull, prej filleve të fshehjes është fshehja ndërmjegulla, duke folur jo me qartësi. Ose për shembull fshehja duke pasur çësje të ambiguitetit, duke folur me dy kuptime. Ose për shembull fshehja duke sjellur interpretime subjektive. Domethënë, e gjen një moment ku ne gjej veten mu deklaruar me një farforme që nuk është domethënë çeltërisht edhe pastër për me thonë në vërtetë, në një farforme jam duke mshef, edhe pse realisht nuk duket qartë se jemi duke mshef një argument fetar ose një vërtet fetar. Ndaj, tu kisha dashur me analizuar një fakt që
kjo është shumë e rrezikshme. Ndaj Allahu subhanahu në surën Bekare që kena kaluar më herët e përmend që mbi këta njerëz bie mallkimi i Allahut dhe mallkimi i engjëjve, edhe mallkimi atyre që mallkojnë për arsye se është privim shumë i rrezikshëm. Për shembull, nëse kisha pas dëshim drejt me dhon çka të shembull. Për shembull, se dikush kish pasën mundësi me i privu njerëzit pi ujit. A e kish mi pa shumë njerëz të dëmshëm, shumë njerëz destruktiv, shumë njerëz domethënë të rrezikshëm, shumë njerëz pa që s'ja kish mi fal. Domethënë, kush ta dha ty drejtën me privu mu pi ujit? Kush ta dha ty drejtën me provu mu pi provave fetare? Kush ta dha ty drejtën me provu mu prej një domethënie kuranore? Mund të thonë, jo, ti ki Kurani shko të gjeje vetë. Jo. Kur je deklaru me mjegulla, kur je deklaru me paqartësi, kur je deklaru me ambiguitet, kur je deklaru me interpretime të kota, këtu janë bo perde edhe pengesë për mos marrën drejtën e vërteta. Edhe rrjedhëmisht me një farë makim shef, sepse më ke thonë këto burimi i ujit, ndërka që unë s'kom gjetë aty ujë, kom gjetë dikun, domethënë kom shku dikun tjetër që në fund e kom kuptuar që mund të jetë domethënë mirazh në shkretirë dhe rrjedhëmisht domethënë më ke privu. Ashtu sikur që privimin nuk ja kishim fal njerëzve nëse na kishim shef burimin e ujit, që ashtu nuk është e falshme ose është e vështirë e falshme, është shumë e rrezikshme, domethënë nëse dikush i jap drejt vetes më jap shef dikujt argumentin fetar, interpretimin, botkutimin fetar edhe argumentet fetare. Pra sa kalojmë te këto ajetet e bijve të Izraelit, banu Israilëve, pra mësimi për nivel konkrete, meqense ata i kanë bërë disa vepra që më të shëmtuara, më të dënueshme, edhe rrjedhimisht Allahu i Madhëm përmes tyre na ka tërheq vërejtjen edhe neve që më kon të kujdesshëm. Pastaj në vazhdimin e ajeteve të kësaj sure, pra bëni herë pas kësaj pjese të cilën e sqaroi Allahu shpërblet, Allahu i Madhëm pra na i drejtohet besimtarëve duke i thënë që keni frikë Allahun, pra tutuni Allahut. Edhe është një veçantë këtu në këtë ajet thotë wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ju keni me vdek se keni me vdek. Ama mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Pra, asnjë vdekje tjetër nuk është vdekje e cilën duhesh me ja leju vetes. Veçanti mas gjithë këtyre mësime, pra veçanti masi që detyria nuk ka mundësi më kone e fshehur, është libri i Allahut, janë njerëz të dijes, të cilët e japin deturinë edhe me këtë paralajmërim që në nënvizoj me Hoxha Mirsim, pra e kanë parasysh që duhet me e shpalos deturinë. Pastaj mas këtij ajeti është një ajet tjetër, pra mas pari Allahu i drejtohet individualisht secilit. Mos vdes ndryshe vetë se duke qenë musliman. Pastaj drejtohet kolektivit, thotë, nëse doni më shpëtu, kapuni për litarin e Allahut. Kapuni për Kur'anin, kapuni për Sunetin, kapuni për dietarët, për njerëz që nuk e fshehin pra deturinë, cilët e shpalosin ata, cilët janë të qartë, nuk shkepin mjegull, mirë po përkundrazi, pra janë të qartë në artikulimin e tyre. Pra pak a shumë mund të thonë që një herë ke një farë nënvizimi prej këtyre ajeteve që duhesh mu lidh drejt me Allahun, e pastaj edhe bashkarisht si xhamat duhet më kap për Allahun me qenë se Allahu na drejtohet në përgjithësi. Mirë po mas kësaj janë disa ajetet saktësisht që flasin për rëndësinë e thirrjes të tjerëve në fe. Edhe saktësisht është një mekanizëm cilin pra është veçohet ky umet me të, e që është ndalimi nga e keqja dhe urdhërimi për të mirë. Çush do na me kuptu pra çush funksionon ky mekanizëm që është i urdhërimit për të mirë dhe ndalimit nga e keqja. Po, vërtet, kjo mekanizëm madje e ka marrë epitetin, si ja jep umetit islam, sikur umeti më i mirë ndër gjitha popujt. Ky mekanizëm i urdhërimit për të mirë dhe ndalimit nga keqja, nëse shikojmë vargun e ajeteve që i paraprihin, vjen me një harmoni shumë bukur. Njëherë Allah i lartësuar në fillim të surës Al Imran i thirr i thartë e librit dhe i thotë i çorton pse po mohojnë. Pse po treguan mosbesimtar? Ja ahlul kitabi lima takfurun? Pse po mohoni? Pastaj i çorton përsëri pse po e fshehni të vërtetën dhe po i pengoni të tjerët, të cilët Hoxha vetëm sapo e shpjegoi, pse po i pengoni të tjerët nga pranimi i të vërtetës. Dhe vjen vargu i këtyre ajeteve që besimtarët nuk duhet ju ngjasojnë jo besimtarëve as në vepra, as në besim dhe as në deklaratat e tyre. Dhe ai mekanizmi që i shpëton nga ky përngjasim dhe nga ky mshefje të vërtetës dhe arritja e devotshmërisë jo vetëm në veten e tyre, por shpërndarja kësaj devotshmërie edhe tek të tjerë, është mekanizmi i urdhërimit për të mirë dhe ndalimit nga keqja. Madje nëse shikojmë se si i drejtohet diskursi besimtarëve, thot Allahu: "Wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ulaika humul muflihun. Le të jetë prej jush një grup njerëzve, një grup i besimtarëve që ftojnë për në mirësi, urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga keqja, rezultati këta janë të shpëtuarit. Ka thonë Imam Kurtubiu, thotë ka me vazhdu ky umet me qenë në mirësi dhe umeti më i mirë përderisa urdhërojnë për të mirë. Ndërsa në të kundërtën, nëse e hekin dorë nga urdhërimi për të mirë
dhe ndalesa nga e keqja, atëherë do ta marrin nënçmimin dhe qortimin siç e kanë marrë popujt e mëparshëm. Ky mekanizëm ka ardhur edhe në ajete shumë të tjera. Ndër ajetet të cilët e vërtetojnë edhe më shumë është ajeti në surën Tauba ku thot Allahu i lartësuar wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Besimtarët dhe besimtarët janë miq të njëri tjetrit, janë vëllezër, janë ndihmëtar të njëri tjetrit. Cili është ai elementi që e dëshmon këtë sinqeritetin e tyre ose në dashurinë e tyre, në ndihmën ndaj vëllezërve të tyre? Thot Allah, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga keqja. Pastaj e përmend yuqimuna salata wa yutuna zakata, falin namazin e japin zakatin si obligim ndaj Allahut të lartësuar. Ndërsa obligimin e ndërsjell është që unë nëse jam i sinqert ndaj teje, nëse e shoh një veprim që ti je ka bën që është i keq, duhet të këshillu. Dhe ai mekanizmi pastaj na drejton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në metodën se si duhet të urdhërojmë për të mirë dhe ndalojmë nga keqja. Këtu hoxh ka njëherë ka hapësirë edhe për keq kuptim. Pra ky mekanizmi cilin jemi të thirrur me përdor, me urdhëru për të mirë dhe me ndalu nga e keqja, sigurisht duhet me kalu përmes një metode cilën e ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo Allahu i madhëm në Kur'an, apo dietarët pra e kanë vizatuar pak a shumë. A ka disa specifika apo a mund mi pas parasysh disa pika se çysh do të më konaj morali atij që ndalon nga e keqja dhe urdhëron të mirë. Që ne kemi dy hadithi kemi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi i parë transmeton Abu Sa'id al-Khudri, shënon Imam Muslimi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ndokush prej jush e shen ndonjë të keqe, le ta ndryshojë me dorën e tij. Nëse nuk ka mundësi, atëherë me gjuhën e tij. Nëse s'ka mundësi, atëherë s'paku me zemër le ta urrej, mos ta pëlqej, dhe kjo është gjendja më e ulët e imanit. Këtu e shohim atë 3 nivelet e urdhërimit për të mirë. Tek e para, ndryshimi me dorë duhet kesh një farë fuqie, autoriteti, pushteti. Dhe kjo është tek autoriteti, po mund të kuptohet edhe sikur autoriteti brenda familjar, sikur se prindi apo bashorti të lidhje me bashortën e kështu me radhë. Pastaj është me gjuhë dhe këta pothuajse e bartin të gjithë njerëzit dhe thirrësit dhe përmirësuesit, hoxhallarët janë ata të cilët i përmirësojnë të tjerët me fjalët e tyre, me ligjëratat e tyre apo me laps. Ndërsa nëse nuk ke mundësi as këto dyja, atëherë s'paku minimumin çfarë kërkohet prej teje është ta urrësh me zemër. Dhe kanë përmendur dietarët pse s'paku kjo, që ta urrësh me zemër nëse nuk ke mundësi as ta ndryshosh as ta përmirësosh, që s'paku ta mbrosh veten që ajo keqe mos ndërhyj tek ti, mos ndryshoj ty. Pastaj kemi edhe hadithin tjetër kur pyetet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që i urdhëron sahabët mos qëndrojnë në rrugë, ndërsa sahabët thonë po nëse kemi nevojë, atëherë thot nga detyrimet e rrugës, qëndrimit në rrugë është ulja e shikimit, përshëndetja me selam dhe urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga keqja. Ndërsa para se të na mësoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si t'i edukojmë të tjerët, në fakt si t'i ftojmë të tjerët në Islam drejt virtyteve të larta, e shohim që Allahu i lartësuar na porosit në Kur'an. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Ftoni në rrugën e Allahut me urtësi dhe me këshill të mira. Pastaj e kemi edhe kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i këshillon sahabët dhe i porosit që tek aspekti i urdhërimit për të mirë dhe ndalimit nga keqja, së pari duhet të jesh i sinqert, duhet të kesh dituri, po pastaj edhe duhet të jesh durimtar, se mos ka mundësi që ato që urdhon për të mirë ta kthen me ndonjë fjalë të keqe. Dhe ajo çfarë e zbukuron urdhërimin për të mirë është butësia. Ajo është butësia e cila e çendis, më thon, këtë mekanizëm fetar. Po pra, do të thonë, ky mekanizëm është mirë, po duhet me mësu çush me përdor, edhe pastaj duhet me apliku mbas këshillave dhe mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ajetet e kësaj sure kalojnë të një skenë, le të themi, e ditës së gjykimit. Thot, këta njerëz cilët do të thonë Allahu i ka thonë që më ka për letarin e tij, që mos më vdek dusha vetë se musliman. Pastaj këta njerëz që urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja, i kryejnë urdhrat e Allahut, dallohen pastaj edhe në botën tjetër, pra nuk janë njëjtë, madje edhe në fizionominë e tyre. Pastaj Allahu më thotë, jo me të bjëddu wujuh, wa taswaddu wujuh. Kanë një ditë kur kanë mos bërë fytyrat, kanë mos ndryshuar fytyrat, po kanë me pas edhe fytyrat ngrysura, të zeza, të cilat e kanë meritu si pasojë e veprave të tyre. Allahu na ruajtë na bëhet për atyre të cilët u zbardhen fytyrat në këtë ditë. Pra njeriu pra vendoset në këtë ditë apo në këto ajete, gjendet nëse thëdhohet në meditimin e këtyre ajeteve, gjendet në këtë skenë para Allahut madhum, para njerëzve tjerë, edhe me shenjat e udhëzimit apo me shenjat e përmbushjes së këtyre mësimeve të cilat i marrim nga kjo sure edhe nga Kurani në përgjithësi. Pastaj ajetet e surës Al Imran trajtojnë edhe detyrat edhe përgjegjësitë e këtij ummeti,
duke tërheq pra gjithmonë paralelin edhe me gjendjen e popujve të mëhershëm. Çfarë saktësisht është pjesa tjetër e kësaj sure Hoxh ku ndërlidhet pra me gjendjen e mëhershme të popujve? Është e rëndësishme me kuptu që na shpesh thirremi tek koncepti i umetit, po koncepti i umetit nënkupton unitet. Dhe unitetin është koncepti pa shpjegueshëm nëse s'ki vlera fundamentale mbi të cilat e ndërton bashkimin. Dhe nëse e kemi në konsiderat që Allah subhanahu wa taala është i drejtë, edhe shpallja e tij edhe proklamata fetare është mbi parimin e drejtësisë, më thonë kjo që e ka thujt umeti më i mirë, kuntum khayra ummetin ukhrijat lin-nas. Jeni umeti më i mirë dorë për njerëzit, nuk është domthon privilegj, po është detyrë. Dhe këtë pastaj ka thonë Allahu radiallahu që o njerëz, domethënë Allahu po ju thotë që jeni më të mirë, apo ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ju urdhoni të mirën, ndaloni domethënë nga e keqja. Me një farë forme është një mision për me ndresh njerëzimin. Është një mision për më konë në dobit njerëzimit, është një mision për me kthy njerëzimin në misionin e vetë të ekzistuarit. Kuptimin që kanë kalu shumë popull, kanë kalu shumë umete, edhe secili ka bot vetën, edhe pastaj ka deviju. Ka bot vetën, ka deviju, tash vjen umeti i fundit, që me e lanën atëfar shembullin e fundit, përfundon me të cilin përfundon domethënë njerëzimi, modelin më të mirë. Dhe modeli më i mirë është pikërisht ajo që trajtoi Hoxha Blerem, domethënë pjesa e urdhimit të mirë ndalim nga keqja, sepse nëse i shikomi në për referencat profetike, po edhe ato të Ben Israelve, e gjojmë që arsyeja kryesore e devimit tyre ka qenë praktikja e urdhimit të mirë ndalimi nga keqja, derisa janë mallku nga ana e gjuhës edhe lutjeve të profetëve tyre, Davud e selam, Isa e selam. Për arsye se njeriu kur e lë urdhimin të mirë ndalimin nga keqja, në një farë forme nuk e sforcon domethënien e vlerës, po edhe e lë domethënien e keqja me mbi sundu mbi të mirën. Ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shembull hadithin që shënon Imam Taberani, prej Xhabirit thot wa khairun nasi anfa'uhum lin-nas. Njerëzit më të mirë ata janë më të dobishëm për njerëzit. Ose me një hadith tjetër kur vend sikur shashëm Imam Ahmedi, edhe një prej Xhabirit kur vend e pyet njëri për yshtjet, për rukjet, edhe aty bëj dikujt rukje kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot men istata'a yanfa akhahu falyaf'al. Kush ka mundësi me i bë dobi në vllajt vet, le ta bëjë çfarë ka mundësi. E tash nëse analizojmë për shembull ndërmjet kësaj diskursit të pa kufizum, gjon që e kalon Allahu, ju jeni më të mirë për njerëzit. Më të mirë me urdhëm të mirë ndalim nga keqja. Ndërka që jena më të dobishmit, edhe ban mirë me çka mundesh me bë mirë. Nëse analizojmë që këtë pjesë, kështu si narrative përgjithshme, do të më nxjerrë një pyetje e cila besoj na sjell të që kjo pjesa e të qenit veçantë si umet. Me çka më kon për të tjerët më dobishëm. A është e qartë? Domethënë, nëse është puna për shembull me qytetërim, këta kanë pas qytetërim edhe para neve. Fjala bie. Nëse është puna me këto fushat me bë jetën më funksionale, më të mirë, ndo aspektet të jetës, me letu kushtimisht tonë përditshmërinë e jetës, të janë më harët se na. Sepse domethënë Allahu xheli ka përmendur në shumë ajete që popujt e mëparshëm kanë pas arritje, kanë pas fuqitë e tyre, përparimet arrit, domethënë në sene të mira që i kanë bën me hin historinë e njerëzimit si njerëz me arritje. Kuptimin që ajo që kanë neve na ban të mirë edhe të vlefshëm edhe me një barë që s'e ka kërkosh, është domethënë misioni edhe dërgimi i proklamatës sinore tek njerëzit. Mi urdhëron njerëzit për tauhid, mi urdhëron njerëzit për pasimin e profetëve, mi urdhëron njerëzit për me adhuru Allahun subhanuhu teala, dhe mi largon njerëzit pastaj domethënë prej shirkut, prej kufrit, mi largon prej fiskut, prej mëkatimit, mi largon prej kësaj çroditjes postmoderne, mi largon njerëzit prej kësaj mosrahatie që sot kanë rënë. Domethënë na mumi minimum. Realisht e çmojmë na çdo kontribut api kombeve dhe umeteve të tjera që mundon njerëz me mbyllon rahati edhe qetësi. Mirë po nuk mund të kërkosh me garantuar që garanton kthimi i tyre tek baza edhe esenca e ekzistencës që është adhurimi i Allahut subhanuhu teala. Ndaj largimi edhe defokusimi nga baza e bën që muslimanët më kanë më të mirë në bazë kështu në diskurs, por nuk janë më të mirë pastaj në praktikë sepse mendojnë që duhet me garu me popujt e tjerë tek ato të cilët janë garat e kësaj bote. Ndërkaq ata kanë qenë edhe madje djem edhe një për profetësh, por në moment që kanë dalë prej detyrës, kanë deviju edhe kanë përfunduar shumë keq. Pak a shumë nëse muj me përmbledh pra, Allahu i Madhëm i ka vendosur disa standarde. Ne ka thujt umeti më i mirë, populli më i mirë, ama nëse i plotësojmë, është e kurzuar me këto standarde cilat i keni përmend. Nëse mungon këto standarde, atëherë edhe ky epitet pastaj është i munguar. Mirë para të, i cili në umetin më të mirë nuk ka mundësi më kon mesin e mosin e të mirëve. Allahu na bëf për aty që janë të mirë. Pastaj Hoxh janë pjesë apo një pjesë është në këtë sure ku kisha pas qef pak me theksu,
kur Allah i madhnuar e përmend pra pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe tregon që është njeri i vdekshëm. Qysh edhe ka vdek sallallahu alaihi wasallam. Pra neve kjo duhet me na dhënë një mesazh. Pra ka njëherë shumë domethënë ndodh që kauzat më u lidh me emrat përveç. Po feja, domethënë, daveti, thirrja, ndalimi për të keq, urdhërimi për të mirë, pra këto standarde të cilat i përmendim. A vdesin bashkë me bartësin e këtyre kauzave, që në këtë rast të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, apo me nesër me vdekjen e dietarëve, Allahu i mëshiroft, apo këtu duhen me vazhdu dhe janë pavarësisht pra njerëzve, meqenëse janë vlera tepër të rëndësishme, pa cilat le të jemi drejtë edhe le të jemi kështu troq, njerëzimi s'mundet me gjetë asnjëherë as rahati, as lumturi, edhe as jetesë të mirë në këtë botë lemo pastaj në rinxhallje. Po Allah i lartësuar me dërgimin e profetëve edhe me marrjen e tyre qysh para pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, duke i bërë që ata janë duke i përzgjedhur fillimisht nga mesi i njerëzve, pastaj me ligjin e caktuar të Allahut të lartësuar që gjithsesi shpirt do ta shijojë vdekjen, i ka radhitur disa ligje që nuk i them për askën. Edhe ndër këto ligje është që edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka përjetuar vdekjen dhe ka vdekur. Allahu i lartësuar tha: "Kullu nafsin dha'iqatul maut", secili shpirt do ta shijojë vdekjen. Dhe kjo në të gjitha gjallësat. Mirë, po ajo çfarë më ka bërë përshtypjen komentime sipër të këtij ajetit është rasti i Musab ibn Umerit, i cili kur ishte në betejën e Uhudit, e kishte dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pikërisht kjo sure e shpjegon dhe trajton çështjen e Uhudit. Ishte bartës i flamurit dhe po bartë flamurin me dorën e djathtë. Dhe në betejë sipër i bien me shpatë dhe i bien dora, e hub dorën me gjithë flamuri i bien tokë. Po nuk dorëzohet. E merr flamurin me dorën e majtë dhe e bart përsëri. Po çfarë ka qenë duke thënë derisa e ka bart këtë flamurin? Wa ma Muhammedun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Profeti Muhammed nuk është gjë tjetër veç se një i dërguar dhe para tij ka pas të dërguar. Dhe nuk u dorëzoi, ka marrë me dorën e majtë. Dhe përsëri i kputet dora, pa madhështia kësaj rasti është se tash e kap me durt, me pjesët e mbetura të durve dhe e kap kraharorin përsëri, e kap flamurin përsëri dhe e ngrit për herën e tretë dhe nuk dorëzohet. Dhe këtu e kemi atë mësimin madhështor, pastaj bjen si shahid Musabi, e kemi atë mësimin madhështor që ne jo vetëm të ky rast, por të raste të tjera që misioni jon, jeta jon, vdekja jon, adhurimet tona të gjitha duhet të jenë vetëm për hir të Allahut dhe vetëm për Allahun dhe për Allahun, se me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka përfundu shpallja, mirë po jo edhe feja. Nga se edhe kjo ka qenë ai urdhri apo predikimi kryesor i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të adhurohet vetëm Allahu. Edhe Allahu i edukon besimtarët duke thonë: "Afa immata wa qutila inqalabtum ala aqabikum", nëse mytet pejgamberi apo vdes apo e mysin, a keni më kthy mos brapse më kthy shpinën fesë Allahut, wa man yanqalibu ala aqibihi fala yadurru Allah shay'a. Kush ja kthen shpinën Allahut, kush kthehet mbrapa lëshon fen, Allahut nuk i bën dëm. Dhe përfundimi i ajetit, sikur do më na tregu Allahu: "Wa sayajzi Allahu ash-shakirin", Allahu do t'i vlerësoj ata mirënjohësit, ata falëndëruesit që e përjetojnë nimetin e fesë, janë falëndërues me zemra, me gjuhë, me gjymtyr dhe nuk e kthejnë shpinën ndaj fesë Allahut të lartësuar. Dhe u bë çfarë u bë? Kush vdiq për figurave, ata nuk lëshojnë pa, nga se janë të bindur në urdhrin e Allahut të lartësuar: "Fastaqim kama umirt", përqendron në rrugën e drejtë, ashtu siç i urdhëruar. Dhe çysh janë treguar të pa epër, të pa lëkundur sahabët në krye të tyre, zotëria e sahabëve Abu Bekri radhiyallahu anhu, me rastin e vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur dal dhe i qetson gjakrat në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot atë fjalën që përsëritet sa herë tani: "Kush ka qenë duke adhuruar Allahun, Allah është i gjallë dhe s'deskur", ndërsa pejgamberi ka vdekur. Po, Allahu shpëlbeft thotë, në vazhdim e këtyre ajete, pastaj Allahu i mallum para se me kalu, sepse është interesant çu trajtohet e përmende betejën e Uhudit dhe disa detaje, po kisha pas qef edhe pak, po vetëm po du me nënvizu një pjesë ku Allahu i mallum pra na tërheq vërejtën, na thot neve: "O ju pra që keni besu, nëse keni qef që me ja u bë qefin jo besimtarëve, pra nëse puna ju i bëhet për sytë e njerëzve, atëherë keni më kthy të humbur." Pra ndërkohë që nëse angazhimi juaj është për hir të Allahut, që ato e gjeni pra tek Allahu, sepse Allahu se yajzi shakirin, pra Allahu i shpërblen ata mirënjohësit, ata që janë falënderues ndaj tij, ata cilët e ndjekin urdhrin e Allahut madhëm. Ndërkohë që nëse motivi jot është që me të pa të tjerë që atë po,
pra me ja bo qefin dikujt tjetër, me u kujdes në mënyrë që të tjerat me gjetë pëlqim të këty. Atëherë leqë nuk e arrin kënaqësinë e Allahut, pas ata nuk mundesh me i kënaq pra. E në veçantë nëse bëhet kënd raport me jo besimtarët, që besoj që është shumë e rëndësishme me nënvizu këtë pjesë, në mënyrë që me rregullu pra mjetet tona, motivin ton, pse janë aty i bë gjërat të cilat janë duke i bë. Pastaj përmendë pra Uhudin kisha pas qef munad edhe pak ma shumë të kjo pjesë, pra që dim Uhudi është një mal në Medine, është një mal i madh, edhe është përmend në kontekste ndryshme, qoftë për me tregu çfarë shpërblimi është, ai i cili e fal xhenazën, e përcjell xhenazën, apo gjithashtu edhe ka ndodhur një betejë atje që ka një mësim shumë i madh për muslimanët asaj kohe, vazhdon me kon mësim edhe për neve në këtë kohë. Çush me shpjegu me pak fjalë me përmbledh magnitudën apo tronditjen që kanë pas musliman këtë betejë. Pra, çka ka ndodhur realisht në këtë betejë e që duhet me marrë si mësim? Beteja e Uhudit është një shkollë në vete dhe ka mësime të jashtëzakonshme në të. Duke filluar nga lidhja e sahabeve, nga lidhja e besimtarëve me Allahun e Lartësuar, pastaj bindja apo respektimi i urdhrave të Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe derisa kanë filluar ato tronditje të mëdha kur kthehet betejë nga fitoria në fillim deri sa duket si humbje. Nëse kthehemi qysh në fillimet e përgatitjes për betejë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na edukon neve që ne duhet të këshillohemi me njëri tjetrin dhe të marrim mendimin e njerëzve më të dijshëm, njerëzve më të urtë, njerëzve që i kemi të afërt. Dhe shohim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këshillohet me sahabët në lidhje me daljen jashtë Medinës apo qëndrimin brenda Medinës. Dhe pejgamberi pak para se me dalë i vesh 2 pazmore. Këtu keni mësim tjetër në marrjen e sebepeve, në shkaqeve të fitores. Dhe jo vetëm të pretendosh mbështetjen në Allahun e Lartësuar, në anën tjetër nuk e bën asnjë lëvizje që me arrit filon çështjen apo x çështjen. E shohim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që e merr mendimin e sahabeve dhe që dalin jashtë Medinës dhe t'i presin tek kodra e Uhudit, që në atë kohë kodra ishte jashtë qytetit të Medinës, Uhudi, dhe sahabët sikurse hamenden dhe i thojnë e shohin se ju ka prish dëshira pejgamberit. Dhe i thojnë po dëgjojmë por rrim në Medinë. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë nuk i takon një pejgamberi që kur të vendos kur ta vesh pazmorën, ta heq mo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, kur të vendos mbështetun Allahun dhe vazhdo tutje. Dhe del pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ushtrin, mirë po në rrugë, kjo është tronditja e parë, ku i shputet 1/3 e ushtrisë nga hipokritët. Kjo është e dredhia e parë që u bëhet dhe thyrja e motivit apo besimit për luftë, vullnetit për luftë ndaj muslimanëve. Dhe mbesin 700, prej 1000 mbesin në 700. Dhe i vendosin shpinat e tyre buz kodrës së Uhudit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu del në pa i zgjuarësia edhe si një udhëheqës apo komandant lufte dhe i vendos që ta ruaj shpinën e besimtarëve, ata shigjetarët në kodrën e shigjetarëve që tashmë njihet. Që tash ata që shkojnë haxh ose në umre, kur i bëjnë këto vizite, shkojnë pikërisht te kjo kodër po. Dhe kjo kodër është sikur e lun një rol që gjithë secili prej nesh e kemi një kodër shigjetarëve që duhet ta ruajmë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhrin apo mënyrën se çysh ja jep urdhrin është shumë mbërslënës. Dhe ju thotë mos lëvizni nga vendet juaja, qoftë edhe nëse na i shihni trupat tanë duke ne i marrë zogjt prej fushës betejës. Që i bjen nëse të gjithë kena dek, jo akoma duhet me qëndru që të. Urdhër shumë i prerë. Po megjithatë natyra e njeriut dhe ata sahabi Allahu qoftë i kënaqur me të bien në këtë sprov momentit. Dhe një farforme në shikimin e tyre kanë qenë që muslimanët janë duke fitu. Dhe muslimanët kanë qenë duke i ndjek jashtë betejës idhujtarët dhe ata duken sikur po mbesin pa plaskën e luftës dhe zbresin poshtë. Dhe pastaj vjen ajo tronditja tjetër kur ju kthehet fush betejë nga fitoria në humbje dhe aty vdesin njëmëria e sahabeve. Aty plagoset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Aty vdesin mbi 8 sahabë duke i dalë në mbrojtje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me trupat e tyre, që t'i bëhen pazmore vetëm t'ia mbrojnë jetën e tij. Dhe këtu Allahu i Lartësuar edukon sahabët dhe na edukon neve që do të pësoni lëndime, do të pësoni humbje. Mirë po, të lidhemi vetëm me Allahun e Lartësuar dhe vetëm tek ai mbështetemi dhe vetëm prej tij ta kërkojmë ndihmën, njëkohësisht të zbatojmë urdhrat të cilat na janë dhënë. Pra nëse muj me përmbledh dhe themi këtë mesazh. Allah ajo
le të themi humbje e momentit, sepse besimtarët në udhëheqjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gjithmonë kanë kurrë fitore. Ajo humbje e momentit nuk u kon për shkak të plaçkas, por shkon për shkak të thyrjes së urdhrit. Sa herë që thehet urdhri, atëherë gjithmonë jemi të rrezikuar me psu disfat, me psu edhe në këtë botë, po më e keqe me psu në botën tjetër. Çka mund me shtu me 2-3 fjalë apo me përmbledh këtë pjesë në mënyrë që me mbet si mesazh për ata që na ndjekin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi që të ngrihet me sahabët, bashkë me sahabët, dhe shkon Ebu Sufjani dhe thotë fituam ne ndërsa ju humbet, në ato momente nuk përgjigjet derisa të i cenohet e drejta Allahut të lartësuar. Në ato momente pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e shkel ai dhe thot që fitoi idhulli i tyre mbi Allahun e lartësuar, aty e urdhron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Omerin që t'i përgjigjë dhe thot belillahu akbar, Allahu është më i madh dhe nuk mposhtet asnjëherë. Ky është ai mësimi të cilin ne duhet ta nxjerrim nga betejë e Uhudit në lidhjen për Allahun e lartësuar, se fitoria vjen vetëm për Allahun e lartësuar duke ju bindur urdhrave të Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe njëkohësisht të mos ta lidhim përkatësinë tonë fetare me figura të cilët sot janë, nesër nuk janë. Qofshin ata dietar, qofshin ata hoxhallar, ne jemi të porositur që të bindemi Allahut dhe të dërguarit të tij. Po pra, Uhudi gjithsesi ka mesazhe të shumta, është një historie gjatë që ka shumë mësime në to. Edhe ajo është që është mirë me nënvizu që edhe këtë betejë kanë fituar muslimanët. Pra, edhe pse domethënë një herë janë rigrupu, janë riorganizu, pastaj i kanë djeg edhe kanë ikë jo besimtar, sepse është e keq kuptuar shumë herë prej njerëzve dhe mendojnë që ndoshta është kjo disfata e vetme apo e parë e muslimanëve. Gjithsesi, u kon një tërheqje në momente kur është urdhri, pastaj e kanë rikuperu veten edhe gjithsesi e kanë fituar këtë betejë. Vëzhmirësim, Allahu i madhum pastaj domethënë tregon pak a shumë për ringjalljen, ndëshkimin e hipokritëve, shpërblimin e besimtarëve, që dëshmorët janë gjallë, edhe ata janë duke i shiju begatit në botën tjetër. E pastaj, pas gjithë këtyre, kalon të një pjesë që kam qef me nënvizu. Është që, thot, Ben Israilt, pra, se pyetjet e Ben Israilit konsideroj ai, pra. Ben Israilt janë ata cilët kanë thënë që Allahu është i varfër e ne jena pasur, apo Allahu është i varur, ne jena të pavarur. Çka është kjo mbrapshtësi ka që mundet? Është rëndësishme në nënvizu që këta idhëtarët e feve të modifikume që pretendojnë rrjedhje prej profetëve, kanë shumë guxim për pretendime, po shumë padenjësi për me vërtetu pretendimin. Sikur Allahu kur na thotë që këta kanë thonë inna Allahu faqiru wa nahnu aghnia, Allah është i varfër e ne jena të pasur. Sikur ka dashur mi eduku njerëzit. A pse këta thojnë që jena të përzgjedhurit të Allahut, ta që thojnë jena të bijtë Allahut, ta që thojnë jena më të mirë të Allahut, apo na jena të shpërblyerit e Allahut, kështu është çfarë kuptimi ka mbi Zotin. Kuptimin që ndonjëherë disa të vërteta të mos me ditë argumentet. Ty të mjafton më kthy me ematën me disa standarde normale, disa standarde lehtësisht kuptueshme, për me pa kotësinë ose vërtetësinë e një pretendimi. Ndaj na këmbgulim që koncepti mbi Zotin, botkuptimi mbi Zotin, mënyra se si Islami shpjegon konceptin mbi Zotin, është i mjaftueshme për më kthy fesë Allahu subhanahu wa taala. Imagjino sikur se di Kur'anin, se di Sunetin, nuk i argumente, s'ki has në një shpjegim bendës për me u fetarizu, kështu më thon, apo për më bë marr religjioz kështu më radh. Vetë kur ta analizoj, domthon, çish e kanë të tjerët botkuptimi mbi Zotin, është që janë fe të kota. Shikoj Islami, domthon, me shumë nënvezim mbi absolutësinë e Zotit, duke këmbgul në hynshmërinë e Zotit si krijues, sundues, i plotfuqishëm absolut, apo po pastaj edhe se si është rujt në evidencat e librave të këtyre që janë me fe të modifikume, në fjalë janë ato libra të modifikume, një përshkrim shumë i olt, domthon mbi Zotin. Është këtu na kena një evidencë kuranore, apo? Shumë më na thon ata, ju po thoni që na thomi për Zotin që është i varur edhe i varfër. Ndaj, që nuk referohemi Kuranit. A li të referohemi librave të ju? Në librat që ju i keni akoma të shenjta dhe që i besoni, Zoti i përshkruhet me cilësi njerëzore, Zoti i përshkruhet me cilësi dobta, Zoti i përshkruhet madje edhe i mundshëm. Kuptimin që e mund një profet në një mundje, imagjinoj deri në atë skaj shkon, domethënë, shpërfytyrimi i botkuptimit mbi Zotin. Ndaj shpesh njerëzit kur morin një farë çështje, nuk e di unë, nuk është çështje dobët kjo, është meskine, e vërtetë absolute nuk ekziston. Çish nuk ekziston e vërtetë absolute?
Më thonën, ky qysh mundët me pasën një përqindje të probabilitetit të qenit i vërtet, nëse ky se ka rregullu konceptin mbi Zotin. Më thonën, lufta e Uhudit edhe gjitha ajo betejë veç për me rregullu konceptin e lidhjes me Zotin. Do thonë edhe disfata kushtimi shton vjen për me na korrigju konceptin mbi Zotin. Do thonë çaq koncepti mbi Zotin tani është i shenjtë. Ndërkohë është shumë i relaksuar me fol mbi Zotin, u thon që ka fëmijë, ka bashkëshorte, kotët, lodhët, apo është i varfër, apo sepse kjo e ka edhe një tendencë tjetër. Sepse ti kur e relativizon konceptin mbi Zotin, ti e hapur rrugën për adhurimin e të tjerë krahas Zotit, sepse i barazon Zotin me diçka tjetër. Dhe jo vetëm kaq, pastaj e hynizon njeriu duke e zënë vendin e Zotit dhe na ketin atë po, domethënë sot, domethënë njerëzit fjala për shembull, nuk e shenjtrojnë konceptin mbi Zotin, pastaj rrëdhëmisht nuk e shenjtrojnë konceptin e shpalljes së Zotit, edhe pastaj i fabrikojnë ligjet me të cilat i zëvendësojnë ligjet e Zotit, edhe janë shumë domethënë të relaksuar me shkel ligjet e Zotit. Kjo nis për të kuptimit çka është Zoti, e pastaj çysh më bin Zotit, edhe më jetu me sistemin e Zotit apo më jetu me sistemet e fabrikuara. Pra, tash e gati erdhëm ka fundi i këtij gjuzi, edhe mund me pa që surja apo kapiteni Ali Imran pak a shumë i trajton atë pjesën doktrinale. Pra e shohim që mbështetja tek Zoti, qëndrueshmëria në fe, sprova e Uhudit, e cila u kon në fillim të le të themi shtrirjes. Pastaj kalon shenjtëria e Qabës, çfarë simbolike e ka Qabja, sa është rëndësishme në jetën tonë, e dal nga dal prej fjalës mbi besimin, mbi doktrinën, pastaj fjalës bret në rregullat, që është fillimi i surës An-Nisa. Në këtë sure, Allah i madhënum na flet për rregullat të cilat janë specifike dhe të veçanta, raporte që na i ndërtojmë me njerëz më të afërt, mas pari me bashkëshortet, pra çu duhet me ndërtu raportet, pastaj me kategoritë të cënueshme që janë jetimat, edhe pastaj i përmend disa për rregullave që kanë bëjnë me trashëgimin, e që inshallah në takimin e ardhshëm do të zgjerohemi më shumë. Dhe këtë pjesë po du me përmbyll me dy ajetet të surës An-Nisa, pra ajeti 17 e 18, ku Allah i madhënum e përmend pendimin. Pra mas gjithë këtij epizodi, le të themi që mundemi me kalu me imagjinatën tonë, pra duke u ekspozuar rreziqeve të ndryshme, Allah na tregon që dera e pendimit mbetet e hapur për secilin i cili ka dëshirë, ka vullnet, edhe është i gatshëm me i zbatu mësimet cilët i ka marrë prej kësaj sure, këtij gjuzi në veçantimir, po dhe Kuranit në përgjithësi. Pra thot Allah i madhënum që Allah është pranuesi i pendimit. Aja pranon pendimin. Edhe ky le të themi shans, kjo mundësi është hapur derisa njeriu nuk e sheh botën tjetër, le të themi, nuk është në pragun e vdekjes. Edhe këtu pastaj me pendimi, pra duke i plotsu kushtet e tij, edhe ato dispozita që mësojmë që janë tepër të thjeshta, thjesht duhet vendosmëri e madhe. Allah i madhun pra na mëson neve dhe na drejtojnë që duhet me u pendu, pa marrë parasysh mëkate, pa marrë parasysh gjunahe, për aq kohë sa i kena seriozisht me u kthy fes. Kjo është pra për këtë takim, inshallah në takimin tjetër e drejtojmë gjuzin e radhës. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala ali Muhammed walhamdulillahi rabbil alamin. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا